Një masakër janë quajtur vrasjet mes civilëve në një nga qytetet e Ukrainës. Për këtë kanë reaguar dhe ndërkombëtarët duke kërkuar rritje të sankcioneve ndaj Rusisë. Pikërisht mbi gjitha këto do të flasim sot në një lidhje të drejtë për drejtë me juristen Brizida Gjikondi. Zonja Gjikondi, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, a mendoni se do të ketë një gjykim ndërkombëtar mbi këto krime të kryera në qytetet e Ukrainës ku qindra civil, mijëra civil janë vrarë? Ekzistojnë të gjitha kushtet dhe të gjitha shkaqet që kjo që ka ndodhur në qytetin Buka, që është 30 km pranë Kievit, të jetë një genocid i mirëfillt. Dihet që sipas edhe OKB-s, e cila ka qenë ajo që ka ligjëruar termin genocid, dihet që genocid konsiderohet atëherë kur kemi shfarosje dhe masakrim të popullatës për arsye kombëtare. Ajo që ka ndodhur në Buka, në shekullin e 21, është një tur për mbar botën, qoftë për parimtare, qoftë edhe ato që mendohet që e përkra akoma më shumë luftën edhe rrugën e Dunës. Kjo është një njollë e madhe për Rusin. Rusia këtë nuk është hera e parë që e bën. E ka bërë në Çeçeni, e ka bërë në Alepo, e ka bërë në Gjeorgji, por nuk është ndëshkuar. Dhe ndoshta pikërisht mos ndëshkimi, siç ndodh shpesh edhe këtu në Shqipëri, mos ndëshkimi jep kurajë për ta përsëritur prapë një vepër. Por kjo që ka ndodhur në Buka, që nga të gjithë është krahasuar dhe me Srebrenicën e famshme, të bërë nga Miloševiçi, tregon edhe njëherë që kemi një shkëputje me zonjën Gjikondi, do të presim disa momente derisa të rivendosim lidhje në përmjet Skype-it, pra po bisedonim mbi ngjarjen e fundit që ka ndodhur në një nga qytetet e Ukrainës, një masakër civilësh, a është ky, a quhet ky një gjenocid apo jo ndaj popullsisë ukrainase dhe ato të marë përgjegjësi Rusia dhe ato të gjykohet dhe ndëshkohet mbi krimet e kryera deri më tani mbi civilët, e kemi sërish? Po, jo, po ju dëgjoj, kërkoj ndjes. Dihet që cinizmi dhe ironia më e madhe ishte deklarata që bëri qeveria ruse dje kur u përpoq të justifikojë që nuk kishte genocid, dhe ata ishte thjesht kukla dhe aktor që shtriheshin në përrup. Po, më saktë nuk mori përgjegjësi mbi atë sulm Rusia, pretendoi se ishin aktor. Jo vetëm që nuk ishin aktor, por mënyra se si ishin masakruar me duar të lidhura, gratë përdhunuara në një grop të madhe, u gjetën rreth 300 qytetarë mes tyre dhe kryetari bashkisë me familjarët e tij, dhe mos harrojmë që nuk është larg Ukraina nga Shqipëria, nuk është larg Ukraina nga Evropa. Tregon dëshpërimin e Putinit, që i cili ka kuptuar që këtë lojë ka humbur, por në vend të reflektojë, ai bëhet akoma dhe më agresiv në këto gramat fundit të humbjes. Kush mund të gjykojë zotin Putin, presidentin Putin mbi këto krime mbi civilët? Dhe a do të ishte vonë një gjykim i tillë? Është i vonët, por sipas konventës drejtave të njeriut, sipas akteve të gjykatës ndërkombëtare dhe sipas OKB-s, kur kemi të bëjmë me genocid, që pikërisht ajo që ka ndodhur në Buka është pikërisht pastër genocid, direkt merren masa nga gjykata ndërkombëtare për të hetuar këto krime lufte. Por vetëm kaq, sot nga gjithë deklaratat e liderëve evropian dhe botror, ndërmjet tyre dhe hera e parë që ndihet dhe një ish lider dhe mik i ngushtë i Putinit Berlusconi, i cili sot është distancuar ashpër nga Putini, e ka ndjerë, sepse Berlusconi është biznesmen në fund-fundit dhe e ka ndjerë rënimin dhe degradimin e pushtetit Putinit, të gjithë këta njëzëshëm ka thonë që masat ekonomike të Putinit për ta rëzuar Putinin nga brënda duhet të jenë sa më drastike dhe sa më të menjëhershme. Për mos të përsëritur dhe një Buka tjetër, në një qytet tjetër me këshullë me masakre, dhe mos harrojmë që ka shumë zona që kanë qënë të pushtuara nga rusët këto kohë, dhe ndoshta njerëzimi do shikoj dhe lahtarat të tjera kur trupat ruse të rriqen nga këto zona që kanë mbajtur deri më tash. A mendoni se Europa dhe jo vetëm dhe shtetet të tjera nëpërmjet masave të ndërmarra, nëpërmjet sanksioneve mund ta ndalojnë këtë luftë? Mendoj që do ketë është një lidhje logjike, jo vetë Evropa, sepse
deri më tash NATO dhe Evropa, ka qenë edhe Amerika, do të gjithë, do, më nëse kur themi NATO i përfshim gjitha, ka qenë shumë kujdesshme për të mos hyrë dhe mos degraduar situatën gjithmonë duke menduar për pasojat që mund sjell, duke sjell dhe një luftë të tretë botërore, por Putini e ka kuptuar ndryshe këtë gjë. Unë mendoj që logjika është vetëm kjo që masat, shtrëngimi i masave të tyre ekonomike ndaj Rusisë do bëjnë që Putini të bjerë nga brenda. Nuk ka rrugë tjetër për të shkërmoqur një Putin diktatorial dhe edhe terroristik apo funduar ai. Mendoj që vetëm masa ekstreme, efikase, qoftë dhe me një vetë sakrifikim të Gjermanisë që është nga shtetet më të lidhura me gazin dhe me resurset e Rusisë, mund të bëjë që vërtet Putini të plasë i gjithë problemi dhe kaosi nga brenda, siç po ndjehet që po i plasë dhe brenda enturazhit të tij dhe brenda oligarkëve që ai ka majmur, por edhe brenda popullatës që këto skena si ato që kemi parë ne në Buka, nuk është se jam e bindur që nuk do i lëm indiferent. Edhe thirrja që kishte bërë presidenti Zelenski dje nënave ruse, për mua ishte shumë domethënëse dhe ishte një këmban për çdo nën, pavarësisht se është nën ruse ose nën e një shteti tjetër. Ku i thoshte se ju ftoi të shikoni pamje, ju këshilloj të shikoni pamjet që kanë lënë dhe çfarë fëmijësh dhe çfarë përbinçash dhe çfarë kasapësh keni rritur, duke parë që egërësia, mizoria e ushtarëve rusë ishte zbrazur mbi qenit pafajshme, mbi fëmijë, mbi gra, mbi pensionist dhe biles edhe mbi qytetarë të cilët përpiqeshin që të hiqnin të vdekurit nga rruga dhe për t'i varrosur të paktën minimalisht me nder, edhe ata ishin vrarë mbi trupat e të vdekurve të mëparshëm. Don ka qenë një genocid i frikshëm, edhe që tregon edhe njëherë se sa punë ka njerëzimi dhe se sa pak duhet për të rikthyer prapë në botën e Hitlerit në 1944 e të mërshme. Ndërkohë, masat ekonomike, jo vetëm që masat që janë marrë për të ndëshkuar Rusinë në farë mënyre, por ndojnë jo vetëm mbi Rusinë, po tashmë mbi të gjithë botën. I kemi hyrë në një kriz ekonomike globale. A mendoni se duhet të ketë një dakordsi, një marrëveshje midis palës Ukrainase edhe ruse? Rusia po kërkon neutralitetin dhe moshyrjen e Ukrainës në NATO. A mendoni se dhe presidenti Zelenski duhet të bjerë dakord me këto masa në mënyrë që të mos ketë me mira civil të vrarë në kurriz të dy politikanëve? Unë fakt nuk do e quaj akoma krizë ekonomike, kemi inflacione të shmimeve në shumë tregje, kemi inflacione të shmimeve në shumë vendet e Evropës, por kriza mi fillt krijohet në fakt kur GDP-ja është në zbritje mbi 2-3 muaj, me aq njohuri modeste që kam unë. Kemi inflacion, por kriza e mirë fillt ekonomike ende nuk është ndjerë në botë. Sa për bisedat me Putinin dhe me Zelenskin, unë nuk besoj se as diskutosh përjashtuar mundësia që Zelenskit ose Ukraina të hynë në NATO. Ajo është thënë që ata nuk kanë aspirata për të hynë në NATO. Aspirata dhe tyre janë të shkojnë drejt Perëndimi, drejt Evropës, por Putini është një qëni që zdo t'ja kesh besën, dhe pavarësisht se mund t'ulesh me Putinin, edhe me ndërmjetësinë e Erdoganit dhe me ndërmjetësinë e shumë faktorëve të tjerë, Putini tashmë i ka rënë reputacioni, i ka rënë pushteti, i ka rënë gjithçka dhe unë jam e bindur që Putinin asgjë nuk është më një aktor dhe një faktor që mund të ketë më vendimarje. Sidomos me atë që ka ndodhur dhe atë që pa gjithë bota dije në Buka, ai është një personazh që minimalisht mendoj që nuk ka më tagrin për të ulur e për të biseduar, sepse ai ndërkohë që bëheshin bisedime njëherë me delegacionet e dorës së dytë, por edhe delegacionet e dorës së lartë që u bën në Turqi, dhe ajo që pritet bëhet takim mes tij dhe Zelenskit, ai ndërkohë vazhdon kryen genocid dhe masakron një vend sovran dhe në arsyetime që nuk kanë të bëjnë më shumë me paranoiat e tij se sa mund të justifikojnë atë që po i bën ai një shteti të pavarur dhe sovran siç është Ukraina. Nuk besoj se pritet diçka nga
bashkëbisedime, ai mund të kërkoj bëj bashkëbisedime për të dalë gjoja me nder nga situata. Pra nuk mendoni se do shohim një rezultat edhe pas raundesh, disa raundesh bisedimesh? Duke njohur se si ose duke parë se si funksionon Putini, nuk besoj se Putini është nga ata që i zgjidh gjërat me marrëveshje. Kam përshtypjen që vetëm një rrëzim rrënjësor i Putinit nga vetë Rusia dhe, dhe nga vetë njerëzit që atë e rrethojnë, vetëm ajo do ishte shpresa e vetme për të shmangur një luftë tretë botërore. Mirë, zonja Gjykondi, ju falenderojmë që ishit sot me ne. Faleminderit.